Për të dytën herë brenda një muaji, kryeministri Rama i ka kërkuar homologut të tij serb më shumë kujdes për shqiptarët e Preshenvës, nga Beogradi ku merr pjesë në samitin ndërkombëtar me pjesëmarrjen e 16 vendeve. Rama shprehet në rrjetin e tij social Twitter se ka zhvilluar një takim me kryeministrin serb Aleksandar Vuçiç, takim që ka pasur si qëllim kujdesin ndaj shqiptarëve të Preshenvës që jetojnë nën qeverisjen serbe. Takim me kryeministrin Vuçiç për rritjen e ritmit të bashkëpunimit dhe rritjen e kujdesit ndaj shqiptarëve të luginës së Preshenvës. Në njoftimin për shtyp bëhet me dije se kryeministri Rama gjatë takimit me Vuçiç ka vlerësuar rritjen e bashkëpunimit ekonomik mes Shqipërisë dhe Serbisë, duke kërkuar që bashkëpunimi të shtrihet edhe në fushën e zhvillimit infrastrukturor rajonal. Dy kryeministrat morën pjesë edhe në nënshkrimin e marrëveshjes dypalëshe mbi njohjen e ndërsjellë të lejeve të drejtimit. Po nga rrjeti social, Rama njoftoi edhe dakordësinë në të cilën ka arritur mes kryeministrit kinez për mbështetjen financiare ndaj Shqipërisë dhe rajonit. Mirëkuptimi plot me kryeministrin Li Keqiang për nevojën që Kina të rrisë mbështetjen financiare ndaj Shqipërisë dhe rajonit. Kriu i qeverisë shqiptare kërkoi nxitjen e bashkëpunimit në bujqësi dhe rritjen e investimeve kineze në energji dhe infrastrukturë. Kryeministri Li Keqiang ka shprehur dëshirën për të rritur importet bujqësore nga Shqipëria, si dhe për të rritur investimet e kompanive kineze në prodhimin e energjisë dhe në zhvillimin e infrastrukturës, çka do të ndihmonte jo vetëm Shqipërinë, por edhe ndërlidhjen e vendit tonë me akset kryesore në Ballkan dhe Europën Juglindore. Rama ka ftuar homologun kinez për të vizituar Shqipërinë në një moment të afërt e të përshtatshëm. Vitin e ardhshëm, takimi i katërt mes krerëve të qeverive të 16 vendeve do të mbahet në Kinë.